Kjo video është për gjithë ata që janë profesionistë në metal detecting. Ju të tjerët mund ta vazhdoni. Kemi modelin XP Deus 2, një detektor profesional i përshtatshëm për çdo lloj terreni, 14 programe të ndryshme kërkimi, gjithashtu punon deri në 40 kHz me multifrekuencë dhe vjen me një super çmim për Black Friday në Albania Metal Detectors nga 1500 euro do ta gjeni vetëm për 1200 euro. Gjithashtu, për gjithë ju që kërkoni një detektor thellësie, këtij lloj detektori mund t'i shtoni edhe antenat e modelit XP Extreme Hunter, një detektor i cili shkon deri në 5 metra thellësi. I përshtatshëm për çdo lloj terreni, nuk kap mineral, gjithashtu nëse ju duhet bëni edhe balancim me mineralet, është detektor thellësie deri në 5 metra thellësi. Të dyja këto bashkë, nga çmimi fillestar mund t'i merrni nga 3000 euro në 2700 euro. Nxitoni pasi është sasi e limituar dhe i gjeni vetëm në Albania Metal Detectors. Për më shumë informacion, na kontaktoni. Faleminderit dhe mirëpresim.